Ndonë se banorët që jetojnë në qendër të fshatit Radovesh në zonën e Gollobordës, në njësinë administrative ostre në bashkinë e Bulqizës, u ankuan për mungesën e ujit të pishëm, jetesa e tyre preket edhe nga probleme të tjera. Shumë lagje të fshatit Radovesh ende nuk kanë një rrugë makine, duke bërë që çdo gjë ta transportojnë në krah apo me kafshë ngarkese. Vetë banorët shprehen se politikanët apo drejtuesit shkojnë pranë tyre vetëm në fushat elektorale, ndërsa më pas jetesa e tyre vazhdon me po të njëjtat probleme që kanë prej 30 vitesh. Mungesa e investimeve prej 3 dekadash ka bërë që pjesa më madhe banorëve ta braktisin vendlindjen e tyre për një jetesë më të mirë. Banesat e mbetura bosh sa të rënuara e sa gati në rënim të plot janë të konsiderueshme në Radovesh. Turp, po më thanë që nuk kena rrugë. Turp, ma turp nuk ka. 30 vjet demokraci, turp, po më thanë që nuk kemi rrugë. Si që shikon ti. Një. Turp, po më thanë që s'kemi ujë. Lepun. Çdo njeri që vin këtu në fshatë, jo në fshatë që vin, vetëm vin sot që vin ti me pa më shtatë më shikosh. Du vota dhe mashtrimet. Ku shkoj pe shkopish pa që vesmur, më thot doktori thot të kam pa në televizor, po thash doktori edhe unë të kam pa. Do dal në televizor ku karta e këtu kërkon ti kur kërkosh votat, kur kanë gëllu këtu pash me. Ti ke shpjeg këtu? Le tha si jetoni tha, si qend, si qend jeton. Në shkurë po shtetet të tjera, malet, kodrat kanë ujë dhe kanë rrugë. Po që më vjen më këtu? Vjen vetëm për votat, vjen për mashtrime, të mashtrojsh popullin, me një thes mjedh. Kjo është jetë. Së më intereson partia mu, unë parti kam kratë. Në moshën 63 vjeç unë punoj shkoj në Greqi. Qa doktor, ne s'kemi rrugë, qa pit doktorve, qa pit be, ne rrugë s'kemi tur po shtuaj, po shkoj në Greqi, tur po në pruje. Po që diskutosh në këtë kohë sot 30 vjet demokratit të paskish ujë, e rrugë është tur për më i madhë në botë. Shteti unë vinë, s'na llogurit a njerëz jemi, a bakti jemi. Si të mos mjaftonte e mungesa e rrugës automobilistike, banorët vuajnë edhe mungesën e sistemimit të ujërave të ndotura, fëmijët detyrohen të luajnë në praninë të ujërave të zeza.